kësaj radhe në emisionin shkurt e Shqip do t'jetë Isa Shabani, i cili do të bëj prezantimin e tij si kandidat për deputet në Kuvendin e Kosovës për zgjedhjet e 14 shkurtit. Përshëndetje. Përshëndetje, knatësi. Mund të prezentoheni më gjerësisht? Quhem Isa Shabani, kam lindur në fshatin Vojnovc në vitin 1958, jam shkollën fillore e kam kryer në fshatet Muzicinë dhe Vojnovc, kurse gjimnazin në Ferizaj, drejtimin e shkencave natyrore. Më pastaj kam vazhduar në Sarajevo, ku e kam kryer nga vitit 77 deri vitin 81 Fakultetin e Shkencave Politike. Në të kthyer jam punësuar në qendrën arsimore të Ferizajt, ku kam punuar. Pastaj kam qenë edhe në një vetë kam qenë kryetari i nisë Ferizajt, kam punuar edhe në si bashkëpunëtor profesional i Komitetin Komunal të atëhershëm, edhe në fund, para se më në larguar nga puna, kam qenë drejtor i Radio Ferizajt. Sapo më njerë me të larguar nga puna, jemi kyqër në aktivitetet e organizuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e themeluar nga presidenti ynë doktor Ibrahim Rugova, edhe kemi zhvilluar aktivitetet të ndryshme derisa më është dashur për shkaqe familjare në vitin 1993 të kërkoj strehim në Gjermani. Mirë po edhe atje e kemi gjetur veç të strukturën të organizuar, kemi zhvilluar aktivitetin ton, ku në aktivitetet ndryshme që kemi bërë, sidomos mbledhja e 3%-shit, aksioni për gjithçka për pavarësinë, ndihmë Drenicës, ndihmë për arsimin e Kosovë, edhe ndihma të ndryshme humanitare, por edhe gjatë kohës para luftës, organizimin edhe dërgimin e vullnetarë në luftën e UÇK-s, ka dhe njërin nga nënkretarët e degës sonë, Heroj Sali Qeka, i ka rënë në luftë. Pastaj në punë të madhe kemi bën në internacionalizimin e çështjes së Kosovës në Gjermani, edhe kemi munduar që përmes kontakteve me palën gjermane të bëjmë sensibilizimin e opinionit të atëhershëm. Përmes organizimit të manifestimit të ndryshme si 28 nëntori, 7 shtatori, 2 korriku, jemi munduar që sa do kudo të ruajmë identitetin kombëtar të fëmijëve tonë dhe ata që i kemi gjetur atje. Një rezultat i veçantë ka qenë organizimi i mësimit plotësues që prapë kemi gjetur nga shteti i atëhershëm në gjuhën shqipe, edhe gjatë tërë kësaj kohe kam qenë do thot i angazhuar në kodër, edhe kam kryer detyra të ndryshme në kodër të degës, e momentalisht gjendem në detyrën e sekretarit të degës LDK-s për Gjermani, nga ku edhe jam kandiduar si kandidat i LDK-s për Kuvendin e Kosovës. Ju pra vinin nga diaspora, më konkretisht nga shteti gjerman. Çfarë ju ka shtyrë që të kandidoni për deputet në Kuvendin e Republikës Kosovës? Të gjithë jemi atje, edhe pse jemi larg vendit, mirë po jemi shumë afër me gjitha atë që ka ndodhur në Kosovë. Edhe kemi dashur që pasi që na është dha mundësia këtë herë që edhe ne të kemi të drejtë të kandidohemi, të cilën ma ka mundësua dega jonë, ishte që dëshira jonë që të kontribuojmë në proceset vendimarrëse të shtetit tonë, që të stabilizojmë shtetin tonë në aspektin politik, të japim edhe të përfaqësojmë orientimin euroatlantik të Kosovës, të realizojmë thot amanetin e presidentit që të kemi partneritet të përhershëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe që rruga jonë të jetë rruga perëndimore e jo ndonjë devijim që po e shohim se ka disa tendenca të cilat po shpihen në këtë drejtim. Ju sigurisht pra keni edhe prioritetet tuaja. Mund t'i përmendni disa nga ato dhe në cilat do ta bëni theksin me të veçantë? Pasi që jemi pjesë e LDK-s, ne tërë angazhimin tonë do ta fokusojmë në kuadër të programit që ka paraqitur thot kryeministri Hoti, ku si e veçantë parashihet edhe çështja e mërgatës apo diasporës. Pika kryesore do të jetë rrugja e identitetit etnokulturor të mërgatës. Në këtë drejtim
pikë synimit do të jetë çështja e mësimit plotësues në gjuhën shqipe, të cilën deri më tani kemi vetëm deri në klasën e 4 fillore e jo edhe më tutje. Kështu që do të fillojmë që ta bëjmë regjistrimin e gjithë nxënësve, sidomos deri në klasën e 8, që t'ua mësojmë që edhe për 4 vite tjera të mund të mësojnë edhe gjuhën, po edhe vlerat kulturore edhe kombëtare. Pastaj zhvillimin e lidhjeve sociale, politike edhe ekonomike të mërgatës me Kosovën. Këtu të mundojnë që përmes përhapjes së qendrave kulturore të bëhet edhe prezantimi i kulturës sonë në Gjermani, mirë po edhe që trim tonë që rritën atje do të kenë lidhje direkte me këtu, edhe përforcimi i lidhjeve etnokulturore me vendlindjen. Se shqyqojmë se çka mundim, sidomos kemi pas deri më tani organizime në kuadër të aksioneve verore që organizohen këtu, mirë po nuk mendojmë që janë ato të mjaftueshme. Pikë tjetër kemi amancimin e pozitës së mërgatës, e kjo më së miri është treguar që ka filluar me mundësinë që edhe ne të kandidohemi si për kuvendin e Kosovës, edhe në mënyrë që sa më shumë ta mund të bëhet një integrim i suksesshëm i mërgatës edhe në vendet ku jetojnë, mirë po edhe veprojnë në mënyrë që edhe atje të jenë si ambasador të Kosovës edhe të popullit tonë. Pikë tjetër kemi përfaqësimin e mërgatës në proceset vendimmarrëse në Kosovë. Kjo është bërë edhe përmes listës të kandidatëve, mirë po kjo ka ndikuar që edhe të bëhet një masovizim i madh i të gjithë veprimtarët që gjenden atje që të marrin pjesë në zgjedhjet që i kemi organizuar tani, që e keni parë edhe vetë në bazë të shifrave se sa ka qenë numri i atyre që kanë aplikuar edhe që kanë drejtë të votojnë. Pastaj komunikimi i rregullt institucional me mërgatën, në këtë drejtim kryeministri Hota dhe qeveria ka parapatur që të formohet një këshill konsultativ i diasporës, përmes cilës do të trajtohen gjitha problemet me të cilat të ballafaqohet mërgata jo në vendet ku jetojnë, mirë po edhe në Kosovë kur kemi të bëjmë me çështje me organet administrative rreth nxjerrjes të dokumenteve ose probleme të ndryshme. Edhe pikë e veçantë është mbështetja e investimeve nga mërgata. Do të ishte mirë të gjitha ato përparësi që i gëzojnë, do thotë, afarestët këtu në Kosovë me një mënyrë të mundsohet edhe mërgatës tonë që të krijohet infrastruktura juridike edhe ekonomike edhe për investimet që bëhen nga mërgata. Po ashtu se ka pas filluar edhe më herët, po nuk është përfunduar një të plot, duhet ta bëjmë definitivisht regjistrimin e mërgatës, që ta dimë se sa njerëz të trungut tonë gjenden jashtë vendlindjes, e që pastaj me këto shifra do të mund të merrshme edhe shijojmë se cilat do të jenë prioritetet që do të mund të zhvillojnë në këtë drejtim. Si do të zgjidhni gjitha këto? Është se si keni parapa në programin tuaj që të zgjidhen gjitha këto që jo sapo i përmendit këto pikat e programit tuaj? Gjitha këto janë pjesë e programit qeverisës, të cilët përmes do thotë qeverisë tonë, e cila veç në këtë fazën sa ishte deri më tani e kemi parë se është treguar mjaft e suksesshme, sidomos pas gjitha asaj mbyllje që na ishte krijuar nga qeveria e kaluar, me tërë ato lidhje që janë krijuar edhe nga vetë qeveria e tanishme, mirë po edhe nga njerëzit tonë që gjenden atje, të cilët janë të integruar në mënyrë më të mirë të mundshme edhe do të mund të kontribuonin mjaft mirë në realizimin e gjitha këtyre konceptet që kemi parashikuar për të realizuar. Një ndër pikat që mbetet shqetësuese është edhe procesi i votimit nga jashtë i mërgatës, ku shpesh herë edhe ka pas ankesa për mosdhënien e mundësisë për të votuar mërgatës sonë. Si do t'i çasni këtij problemi ju? Është mundësuar që të votojmë, mirë po kemi pas perpeti të mëdha, për shkak se me një farë mënyre jemi për shkak të shkaqeve teknike të diskriminuar, se s'pari do të aplikojmë që të votojmë, pastaj të presim një konfirmim të emailit të dërguar, të presim një telefonat që të kemi drejt të votojmë, e pastaj tek të votojmë, mirë po edhe votimi,
a do të mund të arrijnë me kohë apo jo, duhen të paguhen, do thotë shërbime rekomando ose ekspres që të mund të arrijnë me kohë. Gjitha këto do të mund të zgjesin në mënyrë shumë më të lehtë që pasi që ta kemi numrin e plotë të mërgatës atje, do të mundi të realizojmë që në konsulatat që gjenden në Gjermani, mirë po sigurisht edhe në vendet të tjera në mërgat, të jepet mundësia që të gjithë ata që kanë drejt të votojnë të realizojnë atje. Edhe nuk do të mund as pak pastaj të kishim mundësi për spëkënimet ndryshme apo keqpërdorimet të ndryshme të votës mërgatës. Ndalemi pak te procesi arsimor në diasporë. Çfarë do të bëni ju që të avansohet edhe më tej procesi arsimor në mënyrë që të jepet mundësi fëmijëve atje që të kenë më të lehtë për të mësuar gjuhën e tyre anëtare apo të arsimohen në gjuhën e tyre anëtare? Ne në kuadër të ndegës LDK-s kemi parë që pikë së pari të fillojmë të regjistrojmë të gjithë fëmijët, nxënësit deri në klasën e 8, sepse aty shkolla fillore mbaron me vitin e 4, në 4 e pe vitit 5 vazhdon pastaj orientimi ndahet. Mirë po, ne do të regjistrojmë të gjithë ata që janë deri në klasën e 8, edhe të gjithë këtyre të mundsohet do thotë vijimi i mësimit plotësues në gjuhën shqipe. Mirë po, të gjitha këto duhet të merren nga shteti i ynë, edhe mendojnë se jotëm që ka obligim që ta bëj këtë, mirë po edhe duhet tjetë edhe si detyrë e kësaj pjese të ndarë të popullit tonë, e cila edhe kontribon në mënyra të ndryshme, prandaj e shohim shumë të arsyeshme që kjo t'ju kthehet në një mënyrë apo në mënyrën tjetër, mirë po prapë në të mirën e Kosovës, në të mirën e shtetit tonë. Pra me gjithë këto, ju do të kandidoni që t'jeni zë i diasporës në Kuvendin e Republikës Kosovës? Pretendojmë që t'jemi zë i diasporës, edhe pretendoj që shumë përvoja t'i bartemi në Kuvendin tonë, pikë së pari të kultivojmë një kulturë të dialogut ndryshe, sepse vërtet është degraduar mënyra e diskutimeve që bën në Kuvendin e Kosovës. Disa po harrojnë që Kuvendi duhet të jetë edhe vend edukativ, që të gjitha ata që i ndëgjojnë përfaqësuesit tonë, sepse ata fundit nuk e përfaqësojnë vetëm vetveten, po e përfaqësojnë edhe atë pjesë të elektoratit që ata i ka zgjedhur. Edhe nëse ata na paraqiten në një kulturë të tillë dialogut, do të thonë që të tillë që kanë edhe pjesë elektoratit që ka zgjedhur ata. Kjo është aq e mundimshme që të përcillen këto debate televizive ku çdo gjë kalon në aspektin personal e nuk merren fare me temën që me çka ka të bëj ajo çështje pikë randi ditës së cilës diskutohet në Kuvendin e Kosovës. Cili do të ishte mesazhi juaj drejtuar votuesve tuaj? Mesazhi im ndaj votuesve do të ishte që diaspora këtë herë për herë të parë do thotë ka të drejtë që të kandidohet edhe të marrë pjesë në zhvillimin e proceseve vendimase në Kosovë. Prandaj i kisha ftuar që të votojnë partinë e presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova, e cila ja ka vërë gurët e shtetësisë së Kosovës, e cila e ka zhvilluar edhe e cila i ka krijuar miq me të cilët edhe sot do e mbojmë edhe do zhvillojmë Kosovën. Në këtë drejtim, ju ftoj që ta votoni numrin 132, edhe mua, Isa Shabani, numër 95. Ju faleminderit. Ishte ky Isa Shabani, kandidat nga Lidhja Demokratike e Kosovës.